Shpallet i pavajshëm gazetari Dragan Pavlovic Latas dhe vëllezrit e tij Serxhan Pavlovic dhe Zvezdan Pavlovic për ndërtim paleje të vilave në Zelenikov. Gjykatësja Maria Kletniçka Markovska shpalli të pafajshëm Latasin dhe vëllezrit e tij, sepse siç ka vlerësuar Kletniçka, akuzat që janë të ngritura kundër vëllezërve nuk përbëjnë shkelje ligjore dhe nuk mund të ngritet pa di penale, sipas Kodit Penal të Maqedonisë së Veriut. Duke i marë parasysh të gjitha dëshmit, këshili pas konsultimeve, ka sjell vendimet të cilin të akuzuarit e lartë përmendur, lirohen nga akuza në bazë të nenit 403.1 nga ligji për procedur penale, si pas ligjit për veprën me të cilin akuzohen nuk është vepër penale. Ndërsa Prokuroria Publike Speciale ka kërkuar që të dënohen vëllezrit për ndërtim të paligjshëm dhe të u konfiskohen shtëpit në Zelenikov. Si pas PPS-s, të akuzuarit ka ndërtuar 3 vikend shtëpiza në komunën e Zelenikovës pa pasur të drejt për ndërtim të tilë, përkatësisht ndërtim pa leje ndërtimi. Prokurorja Elizabeta Josifovska ka thënë se PPS do të ankimoj akt vendimin e shkallës së parë, sepse si prokurori kanë ofruar dëshmi të mjaftueshme për akuzën e ngritur. Gjithsesi se po, këtu nuk ka dilemë, qëndrojnë në qëndrimin se akuza ka bazë, e mbështetur në dëshmi të mjaftueshme dhe nuk ka dyshim se do të ankimojmë vendimin. Ne do të prononcohemi shpresoj se akti gjykimi me shkrim do të jap arsye shtesë për të cilat gjykata vendosi. Sidoqoftë, mendoj se për ne si prokurori, akt akuza është e bazuar në dëshmi. Gjykatësja Kletniçka tha se lënda nuk ka bazë për vepër penale. Prokuroria Josifovska tha se edhe për këtë do të prononcohet në ankesën me shkrim. Në lidhje me atë qëndrimin e gjykatës, gjithsesi se do të prononcohemi në ankesën me shkrim, për momentin mund të them se në këtë rast nuk është zbatuar procedura e legalizimit, gjë të cilin e ka konstatuar edhe vetë gjykata. Bëhet fjalë për një procedurë e cila në përputhje me rregullat ligjore duhet të zhvillohet në një tjetër mënyrë. Njëherë nxirret leja për ndërtim, pastaj fillohet me ndërtimin. Latas akuzohet nga Prokuroria Speciale për rastin Lëndina, i cili akuzohet për ndërtimin e një shtëpie weekendi prej 317 metrave katror, ndërsa vëllezërit e tij viken shtëpiza me kuadratur prej 130, përkatësisht 104 metrat katror. Në dëshmitë e siguruara të PPS-s, mes të cilave dhe xhirime satelitore, ekspertizë si dhe dokumentacion tjetër, këto tre vikend shtëpiza kishin filluar së ndërtuarin në vitin 2011, ndërsa leja për ndërtimin e tyre nga komuna është marrë në vitin 2013, kur tashmë ishin përfunduar ndërtimet.